Aka Luizi, një marrëveshje të fshehtë me produksionin, bëhet virale në rrjet deklarata e banorit të shtëpisë VIP. Një video po bëhet virale në rrjet dhe është ajo e Luizit ku duket se është një strateg shumë i mirë. Ai ka arritur të gjejë gjithmonë nominimet që kanë bërë banorët për dy finalistët. Të shumt kanë qenë reagimet në rrjet ku disa thonë se Luizi tashmë di shumë mirë strategjitë aty brenda dhe pjesa tjetër që thonin se mos vallë banori ka marrëveshje të fshehtë me produksionin. Por sidoqoftë, të gjithë jemi dakord që Luizi është shumë i aftë për atë lloj loje.